Në kuadrat e dashurisë, një komedi romantike është prodhimi I parë filmik I cili ka premier më shpejt sa e mendonit. Duke nisur nga aktorët profesionistë deri tek personazhet më në zë të momentit, një realizim spektakolar është realizuar, duke bërë më të mirë në mundshmi që projekti të arritë të shkaktojë kënaqësi të publiku të qeshura dhe shumë emocione të tjera. Ky film do të jetë komedi romantike ku nuk do të mungojnë të qeshurat, por as lotot. Në kuadrat e dashurisë, shfaqet një histori dashurie në kohët moderne që ndërlidh jetën e dy njerëzve dhe të familjeve të tyre. Surprizat nuk do të kenë fund dhe fundja, e kush nuk do të ishte kurioz që të shihte si çift dy armiq të përbetuar, si Luizit dhe Olta Gixharit. Një çift I martuar për vitesh janë në buz të ndarjes, dhe ndërsa gatisin letrat e divorcit, një ftesë ju vjen nga mamaja e vajzës për një festë surprizë lindjeje. Të gjendur para siklet, çifti vendos të lërë Tiranën dhe të niset në Korçë, ku bashkohen familjet e të dyja palëve. Pikërisht kjo vizitë do t'i tregojë atyre të vërteta të hidhura për veten dhe njerëzit e afërt, duke bërë të rimendojnë edhe një herë gjithçka. Ndërkohë, nëse keni parë fotot në mësipërme, jemi 100% të sigurt se ju kemi ndezur mjaftueshëm kurreshtin. Luizit në një korridor spitali, ç'të ketë ndodhur vallë, por po ju themi që kjo kurreshtje nuk do ju ngryjë për shumë gjatë nga brenda. Tashmë në kuadrin e dashurisë, është më afër se kurrë. Traileri zyrtar do të shfaqet këtë javë dhe po ashtu do të dalin në shitje biletat për të ndjekur filmin në sallat e kinemas, pra të rregoni të vëmendshëm për të gjetur një vend sa më parë.